Poderó? Po, pengjinerja Aleksandr Bregu. Si? Doni për atësi nga vjen punët? Po, me difuzorin mirë jemi, shkollet e shpërzimit janë të kënaqur, edhe se premjor doli me 103.4%. Më falni, po pse qesni? Si? Doni informacion si nga vjen punët personale? Doni, ti jemo? Hyt për të ajo arë, ma lëdhë kova ti du të shkallat tani! A, ajo kumë rifund, ajo e mezi me thotë një mëngjes, mo, bide, dhe atë më thotë në bërtëm, gjes, gjes, gjes.